10.000 leka. Këta fshata, ja shkon këta që qeshin, u bëhet qefi kur na i ulin çmimin neve, po harron që djathin e marrin 10.000 leka. Harrojnë këta, djathin 10.000 leka këta. Këta e harrojnë këta. Ndaj, edhe neve na bëhet qefi kur tjetri, kur ky nuk e shet do të qepën e shet me 200 leka, ky e ne na bëhet qefi, themi, e sa mirë ju bë. Kështu mund të jemi. Për partitë e Për partitë këta janë të vdekur. Janë të vdekur. Le më le të dalë aty. As kam gale hiq. As më shkon për mend bile. Ç'është ky dha? Ne na bëhet qefi që ti, ore ti të mos rrish kështu, ti të jesh në baltë. E ka shqiptari. Kështu e kemi me shqiptari. Na bëhet qefi. Se e prishi Tiranën ai burri, e di se e prishi. Kur filloi ai, unë thash, a sa mirë ja bëri këtij. Kur më erdhi mua, më dogji bytha. Ai s'erdhi, s'erdhi ky pastaj. Edhe, pa, hajde, hajde, po që... Me sa zetora valditi? Shko, shko, fshati, Me sa zetora? fshati, Me sa zetora janë pesë valditi? fshatra, janë pesë fshatra. Ç'më duhet mua, ore? 10 10 litra që ka Velitani të po rrinë të drejtë Velitani. ke do ujë. 10 litra, o Niku. Po çfarë do bësh me 10 litra? Ky e di. Këta nuk i thonë nuk i thonë gëzimi, se gëzimi do të se nuk i qenë me këta nga puna. Janë nga dy trovita të shpinë punë, isha njeri, këtu e nga administratë e punë.